Kryeministri Edi Rama vendosi të mos përballe vetë në interpelancën urgjente të kërkuar nga një grup deputetësh të Partisë Demokratike për çështjen me Gonigal. Ai ia delegoi atë ministres për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali. Gjithë rrëmujën e krijuar nga ky delegim duket se Edi Rama e ndoqi nga televizori. Akuzave të opozitës për çështjen me Gonigal, kryeministri ju përgjigj në Twitter. Një abuzim total me lirinë e fjalës, me të vërtetën, me publikun, në një dëshpërim total moral, politik, elektoral, ku me shpifje ekstreme synohet manipulimi i opinionit me një çështje të hetuar nga drejtësia amerikane, që ka shkuar në gjykatë e që s'ka asnjë lloj lidhje me ne këtu. Akuzave të krye demokratit Sali Berisha për cënim të marrëdhënieve të Shqipërisë me aleatin strategjik Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Edi Rama shkruan se ato janë më të forta se kur. Kjo është një tallje madhe dhe e shpifur e politikës pa dinë e asiman, me ata që i shkojnë mbrapa kësaj politike figurash të diskredituara, të cilët duan të mbulojnë diellin me shosh, ndërkohë që marrëdhëniet tona me Shtetet e Bashkuara dhe institucionet amerikane janë më të forta se kur. Në deklarimet e tij në Twitter, kryeministri ripohon se ndaj tij nuk rezulton asnjë akuzë apo pretendim nga drejtësia amerikane. Kush i ka dy fije mend e kupton se ç'është e tërë kjo histori vetë gjyqësie politike mediatike, mbi një gjyq në Amerikë për një zyrtar të FBI, të cilin drejtësia e non gratave këtu pretendon se është e korruptuar nga unë, ndërkohë që drejtësia amerikane s'ka asnjë akuzë apo pretendim.